Legjendat gjalla, ma të mbajt e këti zanati deri tash, na kanë kthyer buzëqeshin në kohë të vështira, se sot është më lehtë në kohë të vështira. Kush janë ata tre? Me Eduard Trokiti të fuqishme, tre shi për sheshi, Lesi Tima Qumini! Rasimos! Knatësi që ju sjell publiku, as bashkëshortë të juja nuk ju sjellin. Faleminderit. A, po, çfarë pritje, faleminderit publik, bravo, bravo, bravo. Ka kaluar kohë gjatë që si keni pas së bashku, ja sonte po ishini pas shumë shumë viteve. Lecin duhet ta falenderojmë special për shkak se ka pas disa probleme shëndetësore, mirë po, për treshin dhe për oksigen ka sakrifikuar dhe ka arson të falendeshëm Lec. Vazhdo të ta festojmë 100 vjetorin e prezencës suaj në skenë. Sevdarja Dugoshi, Qumili, humorist, nashta, nëse nuk e njihni, ju kujtojmë. Shumë jeni mi Roma, Sevdaj. Mirë se vjeni në oksigen, faleminderit shumë për kohën që na keni kushtuar neve dhe shikuzve tuaj dhe të oksigenit. Dërsa kjo figura këtu është Rasimos Paqos në Shkuqos. Thank you very much. Lec, sonë të zdojme të ngutë shumë me muhabet, veç pak për fillim, si po ndihesh? Shumë mirë, shumë mirë, si të mos me ty, shumë, faleminderit. I kam këta budalë, këtu që... Se njëmë serios. Anë, anë, thuj... Unë jëmë serios, unë jëmë serios, ku se aji, edhe këta... Thuj ju lirisht që ashtu që ju tha budalë, se s'marrin vesh se budalë. Po, seriosisht po. Aji edhe këta, tha. U dhe, në ashtë, ka lidhje. Leci do milion sonde si shikus, na inkuadrohet kohë pas kohë, se vdaja do goshtit, po i këthejmë Qumilit, kështë kam su me bo hajgarë, kalzoju. Besimi. Se vdaja të bon, cim, kur dushën ndërhy, emisioni jujo, unë vishë shka e prishi këtu. Je shumë interesant, këtë kam su? Bashë për më interesant, sovjeti pas ka pas këtë. Nese të kam su, unë e di kur ke fillu ti. Kur? Ka fillu, e di, sovjeti, apë jenë të bon hesap. Ti, dikun i ke posen, a kështu, 8-9 mujë, që është ke mujë dhe të duhet të shumë. Ja, kisha për të ndërli dhe, shiqoni, këtë emision do të fulli letrarë që pak, edhe përse të shpija fulli këtë ndryshe. Që është fulli në shpi? Ue, shumë gripi ma të mëse më ta lezi një, shiqoni. E vitë, e vitë. Vjetë djoli Bob dhe porë, shiqyra se më ta lezi një, tani kohë. Kështu, kur tha leci shumë, tha, ta dy budol tani, është interesant, tash është në forme që janë budol, sa ma budol, sa ma trullan, sa ma shizofren, sa ma psihopat, sa ma nej, shkon nal, sa ma i meqëm, sa ma i qilëtër, i, si të thëmë, po, të kuptumi, qilëtër, i pastër, pa shërë, po? Po, e shkon të punë, në humë njerë. E pëse cimë shtu shka o bo me këtë vanë? E, këtu, dikush i ka bo më gjikë ti popli. Ka shkelë, në bishtin e Zhapinit. Cim, e me politikanë, pëse s'pë bojnë humor fort? Du t'mi marrë tabutin me vetë, ja? Njëherë këmë bojnë, po... Kështë ju halashtisht me shukërinë, kërë më bojlerit se kënë alëshuë, këmë morë trauma. Je për, është një fjallë, nështë e dinë ju një, sigurisht kjo fjallë është e fshatit, për... Thujmë të na ne me lozëm. E di një fjole shkonë, duket kjo fjole tu... Unë në s'pi marrë vesh, këtë dhe fërkjo? Leci, se që kene e të mahodhën e në ty në rëmëve, se ta nuk u të jam një thonë ma gjupë, përbora, duhet të fërkjo, e mërë ma gjupë i të kërë që unë një unë të... A, cim, zët një rëmë, o, zët një rëmë. Zët një rëmë, se këtë njërë të dinë, komplekse, e mërë ma gjukë, po fulle një këtëj. Ma boni edhe kogja, thasht, kesh parasysh, thasht, ani, një me më nërvëzaj. Thasht, i që t'je mas një veni, t'ja këdhe, t'ja vezi një, urdhë në zët një rëmë, e të mërë, më zvoj, mërë, dafë që i da, kuraf, te penjan, te kuraf. Cim, e tyja, a dhejnë atë ku të thonë Leshkuqës?
Po, për po. Sot një Leshkuqës. Po. Se Leshkuq? Ku? Ky ka thonë Shkobu. Së është Leshkuq kë? Qështë mi thonë tash? Jo, po, ta, ky po dhe tash nuk jam. Ato i në zin, tash i ka në zbardhë. Se cim? Ilber është ti. He? Si Ilberi, të ndronë në gjyrat. Kur bjesh i Ilberi ta në gjyrat, jim kohë Leshkuq shumë, jim kohë super Leshkuq. Kum posë edhe pika të qurës, e kum posë komplek, kompleks. Kushim, kushim theke, Leshkuq të fik të mbike. Se cim? Vete kum posë, qërësë se di një farlëja si mirë, po me kalimin e kohës, e dashura ime shukri e pej lapit, tash jem 70% lapjen, e 30 drenicak. 30 drenicak. Ako ju martu im ko 100%. Pse shka bëjsh e ku e ku 100%? Me s'kallë dhe krejt! Një. Me zbërthimi... A besë në caba, kur që në nervës, jam shukri, një kofë, një krej! Shtrik, ljo, pa dreqit! Aja gruj, anë i ti njeri. Bën besh i thush ashtu? He? Bën besh i thush ashtu? Po fjole po bjenë.